Akuzohet se ngacmoi seksualisht të miturën Lihet në Burg, Leonida Rapushi. Gjykata e Fierit ka vendosur arrest me burg për Leonida Rapushi, i akuzuar për ngacmim seksual i një vajze të mitur. 73 vjeçari është ndaluar nga Blut e Fierit ditën e premte. Ndaj tij rëndon akuza e ngacmimit seksual me një vajzë të mitur, ndërsa denoncimi mësohet se është bërë nga nëna e vajzës. Dyshohet se i moshuari e ka prekur në vende intime të miturën 9 vjeçare, të cilën e ka fqinjë.